Përshëndetje të dashur, si jeni? Shpresoj se jeni mirë dhe jeni duke kaluar situata të ndryshme të cilat ndoshta nuk janë edhe aq të bukura ose të mira për të folur. Prandaj duhet të kemi kujdes se çfarë flasim. Dhe ajo për të cilën dola sot këtu para jush, është që t'ju them se. Numër një, ju jeni qenje të pakufizuara, të palimituara, dhe që keni marë për sipër, ose keni marë përgjegjësi që të vini në këtë trup fizik, në planetin e quajtur Tokë, dhe të përballeni me atë e cila as pak nuk ka të bëjë me atë që ju vërtet jeni, me atë dashuri të pafundme që ju jeni, me atë mirësi të pafundme që të gjithë ju jeni. Sot dua t'ju flas pak për seminarin i cili do të zhvillohet në hotelin e bukur Rogner në Tiran me 26 dhe 27 shkurt të këti muaj. Jam jashtë zakonisht e lumtur për këtë seminar, sepse është hera e parë që unë do të shfaq para jush rrugtimin tim shpirtëror. Si kam filluar, ku kam ngecur, qëfar kam përjetuar, dhe si deri më sot. Do të flasim shumë për situatat në për të cilat ju kaloni këto kohë. Në këto kohë, kur planeti Tokë ka përkraje të pakufizuar të shumë qenjeve të dritës, dhe shumë dritë ka ardhur këtu. Prandaj, forma e vetme me të cilën ne mund t'i përballojmë të gjitha sfidat me të cilat përballemi, është që të jemi të mirë, të bëjmë veprat mira, të flasim gjërat mira, dhe të jemi vetëm në anën e besimit për këtë dashurit të madhe që ne jemi, dhe për këtë dashurit madhe dhe dritë madhe që i ka ardhur planetit ta. Për këtë ne duhet jemi të lumtur, sepse kemi kaluar shumë sfida, shumë beteje, shumë luftra, tek të cilat gjithmonë kemi dalë fitimtar, sepse dihet e mira gjithmonë fiton. E mira është ajo e cila është më fuqishme se çdo gjë tjetër që ne e shohim. Të flas pak tani se çfarë do të ndodhë në Tiranë me datë 26 edhe 27 të këti muaj. Seminari titullohet Journey to the Soul, udhëtimi tek shpirti. Dhe temat që do të shqyrtohen, ja, një, vlerësimi i fuqisë suaj. Shikoni, në qovë se mendoni se keni bërë ndo një mëkat në këtë botë dhe për këtë shkak jeni duke paguar ndo një. Dhe më pas, dhe për shkak të kësaj ju ndoshta jeni duke paguar të çka me anë të sfidave me të cilat përballeni, atëherë mëkati i vetëm që sot do të ju a them është mos besimi në vetën tuaj, mos besimi në atë energji që ju jeni, mos besimi në burimin e krijimit tuaj, mos besimi në fuqinë e jashtëzakonshme, të pa imagjinueshme, të madhështore, që është Zoti, ose Allahu, ose Krishti, ose si doni që ju ta quani, është okej me mua.
ajo që knajt zemrën tuaj, le të jetë ajo fuqi të cilës do t'i besoj. Pastaj tjetra, temë për të cilat do të flasim, është bëhu një me dashuri. Tani ne jemi dashuri. Pse nuk e lejojmë vetën të jemi kjo dashuri? Pse kemi kaq mendime të cilat janë të kundërta me çdo gjë që ne jemi? Pse kur ne flasim gjëra negative për dikë tjetër nuk ndihemi mirë, sepse nuk mund ndihemi mirë ne. Në qoftë se një qenie tjetër e shohim se nuk është duke vepruar në bazë të ligjeve të pandryshueshme të Zotit. Nuk është duke vepruar në bazë të ligjeve që janë vetëm dashuri, janë vetëm mirësi, janë vetëm sinqeritet, janë vetëm ndershmëri, janë vetëm integritet. Edhe që nuk janë të kthyera me krahët hapur drejt Zotit. Me t'ja lënë Zotit t'i rregulloj gjërat, ashtu siç vetëm Zotit ti rregulloj. Dhe këtu do të bëjmë disa ushtrime, do të bëjmë disa meditime me të cilat ne vërtet do ta ndjejmë atë dashuri që ne jemi në ato çaste që do të jemi bashk me gjithë ju njerëz të dritës, me gjithë ju farat yjeve, që quen star seed në anglisht, me gjithë ju luftëtar të dritës, që keni artë me atë mision këtu, ne do të bashkohemi, edhe fizikisht, edhe do të kryojmë një fuqi të jashtëzakonshme, cila do t'i ndihmoj se cilit nga ju, që pengesat me të cilat përballeni, ti te kaloni shumë më letë. Pastaj e kemi edhe këtë përjetimin e dashurisë së Zotit në sekonda, se çfarë të bëjmë ne gjatë ditës ose gjatë situatave të ndryshme jetësore, që ta përjetojmë këtë dashuri të Zotit dhe ta lejojmë që kjo energji ta mbush jetën tonë dhe të zhduk në çdo pengesë e cila na shfaqet rrugëve. Gjithë për çfarë do të flasim është si të qëndrojmë në paqë në situatat më të vështira jetësore. Edhe këtë do të shfaqim, edhe këtë do të tregoj, këtë do të tregoj bashkëshorti im Avniu, sepse ai di që në këto situata në vërtet të jetë në paqë, të jesh zakonshme me Zotin, me dashurinë pa fund me të ti, di të jetë në paqë, duke lejuar që inteligjenca e palimituar, dashuria e madhe e Zotit t'i rregulloj gjërat në mënyrën më të përsosur të mundshme. Si të keni marrëdhënie të dashura me bashortin, të fejuarin apo familjarët, për këtë vërtet kemi shumë gjërat të ndajmë me ju, edhe kuptoni si sa e rëndësishme është harmonia brenda familjes suaj, brenda mureve të shtëpisë suaj, sa aty është i fshehur gjithë suksesi juaj, nëse e keni përkrajen e njëri tjetrit në shtëpi, jashtë asgjë nuk mund ta pengoj pa marrë parasysh se çfarë pengese mund të shfaqet. Pastaj është pika tjetër e cila është falja dhe liria, dhe këto janë disa çështje për të cilat vërtet duhet një fokus i veçantë, një koncentrim i veçantë. Dhe besoj se këtë radhë ju do ta kuptoni saktë se çfarë është falësh, si do ta ndjeni këtë falje dhe si ta bëni që ti falni njerëzit. Ta falni vetën dhe më të falni çdo gjë që po e shikoni në këtë iluzion. Dhe si ta përjetoni atë lirinë e lidhjes suaj me veten tuaj të lartë, si ta shikoni veten tuaj të lartë, si ta dëgjoni edhe ta respektoni atë që dëgjoni, edhe ta aplikoni atë që dëgjoni.
Pastaj do të flasim për krizat e energjisë trupore, si çfarë është ajo që është e bllokuar brenda qelizave tona, brenda këtij trupit fizik dhe atij energjetik jashtë nesh. Mandej për efektin placebo, se çfarë na bëjnë ne me mendimet, çfarë të bëjnë një mendim negativ dhe çfarë të bëjnë një mendim pozitiv. Këto do t'i shpjegojmë në mënyra më shkencore, ndoshta fjalën shkencë mund ta besoni ose mund mos ta besoni, po është juaja. Sepse edhe shkenca me gjithë përparimet e saj vazhdimisht ka ndryshuar, sepse ndryshe nuk do të quhej shkencë nëse nuk do t'i ndryshonte ato paradigmat e vjetra dhe t'i zëvendësoj me të reja. Dhe fundit për cilën të flasë është përndritja, dhe çfarë është përndritja dhe cila është rruga deri tek ajo. Tani të përndritur ndoshta jeni të gjithë ju, por ju nuk e kuptoni akoma se e keni arritur këtë fazë të jashtëzakonshme të lirisë shpirtërore, të lirisë që të mos keni më asnjë rrugë zgjidhje tjetër përveç se të bëni mirë, përveç se të shikoni me dashuri çdo qenie tjetër njerëzore, pa marrë parasysh se çfarë ata bëjnë, ta shikoni me një shpirt dëmshurie për mënyrën se si ata e shfaqin fuqinë e tyre ose e keq përdorin fuqinë e tyre, por të shikoni me dashuri, me sytë e përndritur, me mendjen e ndritur, me mendjen e vetësuar, nëse ne jemi, se vetë një fuqi është dashuria, dhe ajo që bëjmë ne është, ajo fuqi e dashurisë vetëm rjedh të këne, ne që ka bëjmë, ndalojmë ata. Momentin që ndalojmë, në shfaqet programi të cilin e shohim. Me thamë frekuencat të cilat ne vazhdimisht i shohim. Ajo që ne jemi është pa limituar, udhëtimi jonë është pa fund, nuk ka fillim dhe nuk ka fund. Ky trup fizik është manifestimi më i bukur i Zotit, dhe përmes kësaj energjie që është Zot, ne mund të shfaqim sa i mrekullueshëm është Zoti, duke ndihmuar njëri tjetrin, duke bërë mirë për njëri tjetrin, duke treguar rrugën e kësaj dashurie me të tjerët, dhe duke shpërndar dritën që është brenda jush. Ju lutem mos ndaloni së ndari dritën që ju jeni. Mos e shtypni këtë dritë, le të rrezatoj sa më shumë përmes jush. Ju qeni të dritës, ju qeni të mrekullueshme, me cilët do të shihemi fizikisht në Tiran, Hotel Robnar, me 26 dhe 27, shkurt të këti muaj. Gjithashtu, dua të ju udhëzoj që të shikoni edhe eventet e ardhshme të cilët i kemi planifikuar për këtë vit, ku do të jemi me të vërtet po thua se çdo muaj bashk, edhe do krijojmë gjëra jashtëzakonisht të bukura. Një diçka tjetër të cilën dua ta përmend këtu dhe sot është një iniciativë të mrekullueshme e cila erdhi nga zemra ime, e cila erdhi nga kjo fuqi e madhe e dashurisë, e cila dashuri ju do juve pa fund, ju do pa fund juve. Dhe e cila është, ne tani në Empower kemi hapur edhe një mundësi shumë të bukur për secilin nga ju. Si që dim, të japësh me gëzim për një kauz, për personat të cilat ndoshta janë më të dobët në anën ekonomike dhe nuk kanë mundësi të marrin trajnimet në Empower. Ne tani kemi hapur një program me cilin ne çdo javë do të mblidhemi në Zoom për 10 minuta
ose 15 minuta, aq do të jetë koha. Dhe ndonjëri nga personat pjesëmarrës në këtë Zoom do të shfaqë sfidën me të cilën përballet ose pengesat me të cilat përballet. Dhe ne të gjithë bashkërisht në mastermindje do të vizualizojmë dhe do të imagjinojmë më të mirën për atë person që ta te kaloj më letë këtë sfidë me cilën përballet. Dhe në qoftë se ju merrni pjesë në këtë program të I Empower që quhet Gëzim Dhënje, atëherë ju do të jepni me gëzim dhe shuma minimale e caktuar për të qenë pjesë e këtë trajnimi është 5 euro në muaj. Me këto 5 euro në muaj, ose sa persona do të shfaqen të qenë pjesë e këtyre zoomeve javore, me ata para ne do të mundësojmë që dikush i cili ka sfida ekonomike dhe nuk don shumë të jetë antarë e parë, por nuk ka mundësi ekonomike, që t'ja mundësojmë të jetë pjesë e I Empower dhe të rritet bashkë me ne, duke reguluar mendimet së pari, pastaj duke lidhur mendimet me atë dashurin e zemrës dhe duke i manifestuar në realitetin fizik. Kjo pra është gëzim dhënja, dhe kur jep me gëzim, sigurisht që ajo kthehet me miliona herë më mirë për ju të gjithë ju që të qeni pjesë e këtij zoomi. Në bazë të një eksperimenti i cili është bërë dhe ne kemi bërë edhe eksperimente të tjera lidhur me këtë lloj të trajnimit të cilin do ta shfaqim me ju, ndodhin vërtet mrekulli. Ndodhin edhe shërimet, smundjeve të ndryshme fizike. Prandaj ju inkurajoj të jeni pjesë e gëzimdhënjes në I Empower. Tjetra e cila është shumë e bukur dhe e cila gjithashtu është mundësuar për ju nga kjo energji, kjo në mëngjes, e cila flet edhe flet të kun edhe nuk ndalon duke folur, edhe thot një mosa bëje këtë. Kur është e mirë, unë e bëj. Dhe ajo është që të keni mundësi, I Empower, të paguani me këste, shumë të ulta, mujore, dhe duke paguar vetëm kësin e parë, juve ju hapet të gjithë trajnimet që janë në nivelin 1, dhe kur të shihni ato trajnime, ju vërtet do të magniteni dhe do të jeni shumë falenderues për I Empower, për këtë energji e cila flet për mes meje tek ju, se çfarë dhurate të çmuar jemi duke ju dhënë. Unë ju dua shumë. Ju falenderoj pa mas për çdo përkraje që bani, për çdo dashuri që shpërndani, për çdo mirësi që e bëni ku mundeni dhe në formën si ju mundeni. Mos ndaloni së dhëni shërbimin tuaj më të mirë. Mos ndaloni së bëri mirë. Sepse fundit, çdo gjë që bëni, e bëni për veten tuaj. Unë ju dua pa fund. Shihemi suksese dhe në plazhet më të bukura të botës.